50 pas debatit që shkaktoi në vend monografia e albanologut Oliver Schmidt mbi Skënderbeun, autori ndjeti keqardhur. I rikthyer në Tiranë për të promovuar një tjetër botim, Schmidt pohon se ajo çka publikoi në vitin 2008 mbi erojin kombëtar është keq kuptuar. Sipas tij Skënderbeu ishte dhe mbetet arbër, por pavarësisht tërheqjes në duke, albanologu nuk e heq dorë nga disa kritika të luftës që bëri Skënderbeu. Unë jam përpjekur të peshkruaj si Skënderbeu ka me qithatë ka arritur të daloj për një propër kufizuar natyrisht edhe ekspansionin otoman. Por për sëri, ishte arbër dhe unë mendoj që e qithë debati është një debat artificial për tezat që nuk janë të mija, janë tezat që të tjerët e kanë botuar dhe e dini shumë mija qëfar janë edhe mekanismat e medjave. Njeri shkruan t'i qka, dhe tjetëri e peson dhe i tretit e i katët i e përsëritën. Deklaratat e albanologut, një personazh kontrovers i cili me botimin në Shqip të monografisë mbi Skënderbeun shkaktoi kundërshti të shumta nga akademik, historian e politikan, erdhën gjatë promovimit të librit Historia e Shqiptarve. Botimi përmbledh kumtesa të 13 albanologëve të huaj në fushën e historisë apo gjuhës sonë.